Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Thoni lam të mirë rruthave, pikave të zezda dhe riktheni shkëlqimin e fytyrës me këto përbërës. Pikate zezda në zonët të caktuarat të fytyrës janë gjithmorë mjaftë të si Kjo konsiderohet faza e pare krimi të pucrave të fytyrës. Kur lëkura fillon të prodhoj shumë vaj, edhe bakteret blokojnë pore dhe mëtej, pastrimi i pikave të zeza bëhet i vështirë, por kjo mënyrë me alkohol dhe me sot buke është mjaft efikase. fikase. Alkohol i në e fityrës, dërsa soda është një skrab mjaft i mirë për të pastruar qelizat e vdekura. Qfar ju duhet, sot buke? uj i zdirë ose i distiluar, alkohol dhe pambuk. Laje fityrën duke u fokusuar në zonën ku ke pikat e zesa, duke përdorur një pastrues të but për lëkur të indryshme. Më pas, thaj me një peshqir të pastër, hit disa pika alkohol në një copë pambuku të pastër për të dezinfektuar të gjithë zonën e prekur, Nga pikat e zeza, shmangë për e alkoholit në zonat e tjera të fityrës që janë të pastra dhe të thata. Pas të keshë vluar një gjusë më gote uj për të larguar të gjitha pa pastërtit që vinë nga burimet e uj, shton një gjusë më gote me sot buke dheri sa të kryojt një loj paste. Nëse ke shumë zona të prekura me pika të zeza dhe kjo mas, nuk mjafton, mos haro që sasia duhet të jetë një me një, Pas ti kesh për zdir, filo aplikimin në fityr. Filo aplikimin e pastës në zonat e prekura dhe shmang në pjesë të tjera të lukurës për të mos atësaruar dhe për të shmangur skuqen. Shmang zonat me lukur të thatë, lërën i pastën të thatë në lukur dhe të veproj, si një loj maske. Pastroj me lehtësi fityrën duke e masajuar me molza dhe më pas pastroj e masken me ujtë në grotë. Shpëlaj e fiturën dhe me ujtë oftot për të mbyllur poret dhe për të eliminuar skuqen. Në ditët e sot me kujdesi për fiturën është këthyrë në një sfit të vërtet, pasi pa pas tërtit, qendën ku do. Nuk ka shumë rëndësi nëse keni fiturë të indyrshme, të thata për po mikse. Problemet me lukurën mund të jenë gjithë një prezente. Për të shpëtuar nga to, me siguri ju ofrohen me mira mënyra gjdo ditë por jo vetëm disa për tyre janë efikase. Do të shpëtoni një herë e mirë nga papastërtit, akneta për problemet të tjera, nda imblidhini përbërsi dhe aplikoni me një herë në fitur. Përbërsi janë një lukë gjelle kos, një lukë gjelle mjalt, një lukë gjelle turmerik, dhe një lukë gjelle vaj u liri. Përgatitja, zgjithin një entëthel dhe shtoni brënda të gjithë përbërsi, duke i përzirë mirë, në mënyrë që të formohet një pastë një traqme dhe pa kokriza. kriza. Aplikoni atë në fitur të pastër dhe deri në fund të qafës dhe lërini të thajt për 5-10 deri në 20 minuta. Më pas, i pas dëshirës me antë një pambuku, shpëllaj një fiturën me qumësh duke heqër kështu edhe maskën e krijuar. Mbaj një në fitur edhe për 5 minutat të tjera dhe më pas lani i fityrën me ujtë bolshëm si zakonisht. Këtë hap edhe mund të evitoni duke e shpërlar fityrën direkt me uj, pas ti maska të jetë tharë në fityrë, kur duhet të aplikoni. Këtë trajtim bëjeni të pak të ndyherë në javë ose disa herë në muaj. Do të vini një re, zbardje të lukurës, largim të akneve në zonat e fityrës dhe qafës, Gjithashtu edhe balancim të indyrës të tepërt. Përbërë si më i rëndësishëm në këtë trajtim është pa dyshim turmeriku. Kjo erës e cila vjen nga shafrani indis është një pluri verdi pasur me shumë antioksidant, kështu që përverse largojnë toksinat dhe papastërtit, ju ndimojnë edhe në rinin e përreshme të fityrës. Kjo erës do të stimuloj promovimin e kolagenit, elastines të cilët janë element kyç, në mbajti në një lukurit të rej dhe të shëndechme. Nëse dëshironi një lukur të pastër, atëherë provoni këtë maska të thjeshta me aspirin. Aspirinat me siguri janë të njohura për ju, duke qënë se janë një ndërbarnat e para, që zgjidhin problemet shëndetsore. Nëse nuk keni dëgjuar më parë për maskat me aspirin, dhe të gjitha vlera që ato i dhurojnë lukurës, jeni në artikullin e duhur. Kokrat e vogla të tyre përmbajnë në sastit të më dha një acit i cili ka veti anti-inflamatore. Ky acit pastron në aknet dhe largon pa pastërtit nga fityra, duke lëna të të mbrojtur dhe të shëndechme. Parës të të filoni me përgatitjen e maskave, kini parasysht të bëni një test alergjie më parë, Mënyra e parë, për të njësër me përgatitë në këti trajtimi, ju këshilojmë të zgjit një aspirinat të thjeshta. Do ju duhen 10 kokra aspirin të vogla dhe 75 ml uj ambienti. Hidhe një aspirinat në uj dhe shtypeni me kujdes, dhe i sa të formohet një pas të bardh. A të më pas vendosë të një mbifityr, të pasër dhe mbajni për 20 minuta. Këtë mask më rekomandohet të aplikoni një herë në javë dhe shpejt do të shikoni fitur të pastër dhe të butë. Mënyra e dytë, kjo mask është perfekte për fiturat e ndyrshme dhe me akne, pasi ka veti pastruese dhe qëtësuese. Do t'ju duhet një luk kafeje vaju liri, 8 kokra aspirin dhe 60 ml ujë përzdjeni të gjithë për në një enë, e të formoni një pastë, si që shpeguam dhe vendosën një mas në fityr. Lërën të pushoj për 5-10 minuta dhe më pas mund të shpëlani me ujtë të bolshëm. Frutat, perime dhe përbërstit natural janë aleatët më të mirë të organismit, si nga brënda ashtu edhe nga jashtë. Gjdo trajtim duke filluar që nga ato më të shtrejnëta dhe deri të këmë praktikët që përgatitë në shtëpi, fuqin vepruese e marin nga natyra. Njojtë si mënyra e thjesht që do t'ju sugjerojmë sot për të pas të lëkur sa më të shëndechme dhe të bukur. Me sa duke t'kivi përveç se një fruti shishëm e gzotik, ka veti të vmrekullueshme, përsa i përket kujdesin daj vetes. Ky frut i veçantë përmban shumë vitamin C, E, lutein dhe acid citrik. Të gjitha këto bashkë ndihmojnë në zbardhjen e shëndetshme të lëkurës dhe rikthimin në tonalitetin e duhur. Për të marrë të gjitha vlerat, mjafton të ndiqni këto këshilla si për herë. Si ta përdorni? Mjafton të merrni një fet kiwi dhe të fërkoni lëkurën me të, qoftë pjesë të trupit apo fytyrën mund të aplikoni edhe të shtrydhur në formën e një maske dhe të mbani për disa minuta në zonën që dëshironi të trajtoni. Vitamina C që kivi e përmban me shumic do të largoj që lizat e vdekura dhe do të veproj si një antioksidant i mrekulueshëm. Vitamina E nga ana tjetër siguron shkëlqim dhe hidratim të plot të lëkurës Në këtë mënyrë, qofë duke ngrën frutin apo duke e vendosër në bilëkur, ju do të ruani freskin e saj dhe do të stimuloni prodhimin e kolagenit që është burim i rinis. Gjithashtu ndimon në qarkullimin e mirë të gjakut, kuronë dhe parendalon aknet, duke qënë se ka veti antibakteriale, përveç për përdorim të jashtëm të gjitha këto veti të kivit, mund t'i mërni edhe duke konsumuar frutin. Në periudhën e verës është i këshilu e shumë, pasi ju mbron nga rezet e dëmshme të dilit dhe rezatimi ultra vjotës. Duke larguar të gjitha këto probleme nga trupi ynë, kivja rin të zbardh lëkurën në tonalitetet e saj naturalë, dhe duke i rikthuar lëkurës të e shkëlqimin e nevojshëm, duke larguar të gjitha mbetje toksike, dhe aknet në të njëtën ko. Mi po para se të provoni këto maska për lëkurën tuaj, aplikoni një sasi të vogël për të parë reagimet të lëkurës tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftëm gjithashtu të bëni like në video tona nëse keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.